Mikpritja, mirësjellja dhe mënyra se si na shërbehet krijojnë përshtypjen tonë të parë sa herë frekuentojmë një bar apo restorant, por sa kulturë shërbimi kemi ne në Shqipëri. Kamarierët janë herëherë të mirësjellur. Nuk kanë ndonjë shërbim dhe nuk kanë ndonjë edukat pune dhe shërbimi. Është kulturë shërbimit më tepër. Nuk kemi shumë kulturë të ka e pjesë, por vetë në i vënd të paguani shërbim të shtrejnë dhe smerat të shërbim brapsht, normalisht nga leshë ishë gënyurë. Puna e kamerierit në Shqipëri nuk shihet ende si profesion, ndaj dhe investimi të rinjve në këtë fushë është thuaj se zero. Shihet si diçka fatshkurte, diçka e momentit, ishte shumë pak kërkesa ose fare për të bërë kamarier i trajnuar. Pra një kamarier të vit të trajnohet, ishte pothuajse e pamundur. Madje pati raste kur organizata paguanin në mënyrë që ne të gjenim të papunë në treg, ata trajnoheshin dhe pasaj të punsoheshin dhe prap ishte shumë vështirë t'i gjeje, sepse interesi ishte zero. Si pasoj ka gjithnjë më shumë klientë të pakënaqur. Ndonjëherë në sytë e klientit bëhemi edhe qesharak, mund të them. Pra klienti kur ne mund t'ikim nga tavolina edhe mund të qeshë dhe thotë, çfarë ishte kjo batutë, do më thënë, unë nuk e kam dhënë konfidencën të dëgjoj këtë batutë, mund të dëgjoj batutë, komente të ndryshme. Dalim të klienti dhe jo shumë profesionist. Është vështirë që njerëzit të kërkojnë trajnime në këtë fush, e shikojnë si një punë që nuk ka të ardhme, e shikojnë si një profesion që nuk do rinë gjatë. Maliqi është një nga ata të rinjtë që punën e kamerierit e nisi në kohën e studimeve, por dëshira për të mësuar bazat e shërbimit ja kthyen këtë punë në profesion. E nisa thjesht si një shaka ose si një eksperiencë pune që ishte nevojë për punë, por tashmë është kthyer në një profesion. I përket nivelit të pagave, ke qenë i kënaqur? Në këtë vend asnjëherë nuk jesh i kënaqur. Është tregu i tillë që funksionon në këtë mënyrë. Në Shqipëri për të punuar si kamerier nuk kërkohet asnjë certifikat trajnimi apo kurs kualifikimi në këtë fushë.